Salman al-Hakimi, a konë thot një person që ka dileme si ndjetarëve, a ka qenë pengamber, a s'ka qenë pengamber, me gjitha ta ka qenë njeri që ka Allah Zogjel i ka dhonë hikme, urësi. Edhe me nojë njerëzi se ki ku me ditë qëfar pozicioni, qëfar pozitë, qëfar pushtetari, qëfar i njohur i ka qenë mes në poplit vetë. Jo, a i po thot se ka qenë thot një abd, një rob Etiopias, në gjarë, zdrukëtarë. Fa kale lehu me ulehu, i ka thonë zëtriju i ti, zëtriju i këti, i ka thonë, i thbah lena hadhi hishe. Thot, na i pre, thot, ketë deli, thot. A i e preti, tha dhe i tha nëzirë, tha prej këti, kësa i deli, nëzirë, thot, di copa, di pjesë, mishi, qka janë matë mirët. A i tha nëzirë i zemrën, edhe gjuhën e saj, tha, këto dhe janë matë mirët. Tamam. Pasaj thot qëndroj, aq sa qëndroj, pasaj tha prej, thot edhe një deli, e prejti. Pasaj tha nëzjeri, tha në ditë sopa minqi që ka janë matë ndytët, matë këshijet. Aje nëzjeri gjuhën edhe zemrën. Tha, unë të përmejnë, unë të thash, ditë mira, ditë sopa minqi të mira, këshijet të njëjtë atë mi për unë, tha, kështu thë është. Zemra dhe gjuha. Në qofë se janë në regull, nuk ka pjesë të trupit më të mira dhe ma profitabilje dhe ma të dobishme në dunjo dhe në heret se këto. Dhe në qofë se edhe këto janë të prishura, nuk shkatrojnë mas shumë të sisa këto në dunjo dhe në heret. Me raport me Allahun Gjellegjellu hu dhe me raport me njerëzit.